besoj që kemi çka të ofrojmë në aspektin e përvojës, në aspektin e perspektivës dhe në aspektin e vizionit për një iniciativë të tillë. Një zhvillim do të thoja i një rëndësie historike për Republikën e Kosovës. Në radhë të parë për shkak se kjo është një organizatë ndërkombëtare, pra është antarësim i Republikës së Kosovës në një organizatë ndërkombëtare dhe atë si një ndër anëtarët themeluese të kësaj organizate. Në radhë të dytë për shkak se kjo organizatë themelohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleati ynë strategjik, dhe në radhë të tretë për shkak se SBA ka përzgjedhur pikërisht Kosovën në mesin e disa shteteve që janë anëtare themeluese, duke pasur parasysh përvojën e Kosovës në shtet në ndërtim të paqes, në ndërtim të aleancave, përvojë kjo që do të mund të ndihmojë në ndërtimin e paqes edhe në vende të tjera të botës. Dua poashtë ta përmend faktin që kam besim të plotë që kjo organizatë ndërkombëtare do të jetë një ndër organizatat më të suksesshme në historinë moderne të botës. Në radhë të parë për shkak të leadershipit të guximshëm dhe vizionit të presidentit Trump dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe në radhë të dytë për shkak se bazohet në vlerat më fundamentale të njerëzimit, pra në rëndësinë e paqes për të arritur gjithçka tjetër, sepse pa paqe gjithçka tjetër është e pamundur për shtetet, për kombet dhe për popujt. Prandaj, me krenari të madhe kam pranuar këtë ftesë personale të presidentit Trump. E falenderoj për vlerësimin, për besimin dhe për gatishmërinë e tij, siç e thekson edhe ai në letër, që të punoj edhe për një kohë shumë të gjatë në drejtim të realizimit të këtij misioni për paqe dhe siguri në botë. Dhe ne si Republikë e Kosovës, sado që jemi shtet i vogël, mendoj që mund të kemi kontribut të madh në realizimin e këtyre synimeve dhe jam duke punuar shumë afër me shtëpinë e bardhë në mënyrë që kontributi ynë të jetë konkret, të jetë specifik dhe të jetë domethënës. Gjë e tillë nuk është përmendur në dokumentacionin që na është dërguar, ju e keni parë edhe vetë ftesën, por edhe në dokumentacionin përcjellës nuk përmendet çështja e ndonjë pagese i lihet shteteve që këtë gjë ta bëjnë në mënyrë vullnetare. Megjithatë, ne për të gjitha çështjet jemi në koordinim të plotë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe siç e thash, besoj që kontributi i Republikës së Kosovës do të jetë domethënës për shkak të përvojës tonë në ndërtimin e paqes. Dhe Kosova është një prej sukseseve më të mëdha amerikane, një prej sukseseve më të mëdha të aleancës euroatlantike pikërisht në ndërtimin e paqes, dhe besoj që kemi çka të ofrojmë në aspektin e përvojës, në aspektin e perspektivës dhe në aspektin e vizionit për një iniciativë të tillë. Është shumë e rëndësishme që Kosova në këtë organizatë ndërkombëtare do të jetë e barabartë me të gjitha shtetet e tjera dhe është ftuar pikërisht nga themeluesja dhe udhëheqësja e kësaj organizate, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra është një e arritur e jashtëzakonshme në kontekst të fuqizimit të subjektivitetit tonë ndërkombëtar dhe të fuqizimit të aleancës sonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.